Një me këtyre në hapësirën e intervistës, sot shënohet një vit nga ofensiva ruse në Ukrainë, do të flasim për ndikimin që ka pasur edhe në vendet e tjera në botë dhe për shkallëzimin i saj. Me mua drejt për së drejti me Skype është gazetari Lavdërim Lita. Zoti Lita, ju përshëndes. Faleminderit që jeni në Ora News drejt për së drejti. Pyetja e parë që do doja t'ju shtroja pa diskutim është se si e keni parë situatën sot kur shënojmë një vit nga lufta e Rusisë në Ukrainë. E prisnit një kohë kaq të gjatë luftimeve fillimisht? Askush nuk e ka parashikuar rezistencën kaq të madhe të popullit Ukrainës, të ushtrisë së saj, ndaj asaj që ne mund ta quajmë një nga ushtritë më të mëdha të botës, siç është ajo ruse, e cila para mendon të ta pushton të Ukrajinën në 28 orët e para apo në 72 orët e para, por ja ku jemi tani 12 muaj më vonë, që akoma vazhdojnë luftime dhe prezenca ruse në territorin Ukrajinas është në 20% të saj dhe gjithmonë po tenton një ofensiv të dytë në pranverë të këtij viti, pra pas fatjavës. Po. Nga ana tjetër, në fakt, ishte vetë presidenti Volodymyr Zelenski i cili tha se ky do tjetë viti fitores, pra duke shënuar kështu edhe një vit nga lufta. Si e keni parë ju edhe këtë lloj deklaratët zotit Zelenski duke pasur parasysh edhe atë se çfarë ka ndodhur për gjatë një viti, ndikimet që do doja edhe në bisedë më gjërë ti diskutonim së bashku? Sigurisht kjo është një deklaratë optimiste që bazohet mbi, si them, mbi vlerësimet që ai ka për forcat e tij armatosura. Por me gjithë atë, një vlerësim realist do të ishte që brenda këtij viti mund të kemi një armpushim të negociuar nga SBA, Kina me Rusinë, pra një armpushim ku konflikti ngrihet dhe sigurisht që ka tensione dhe do të ketë shkëmbime zjarri. Rusia, siç e thash, po përgatitet për një ofensivë të dytë, aktualisht po mercenarët e grupit Wagner po luftojnë në zonën e Bakhmut, pra në rajonin e Donbasit, dhe po tentojnë të marrin qytetin për t'i hapur rrugë ofensivës së dytë më të madhe pas asaj të vitit kaluar, pra me 23-24 shkurt të vitit kaluar. Dhe duke përmendur kështu edhe për shpejtimin e procedurave të negociatave me Bashkimin Evropian, e cila është një kërkesë. Pra, pse mendoni se ka ngecur ato nga një vit më parë dhe si duhet vepruar dhe më pas ndalemi pak edhe tek Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara, që ju e përmendët më herët ndoshta edhe një nga shtetet që ka sjell një lloj plani për paqe? Sigurisht, mbështetja ndërkombëtare për Ukrainën në këtë luftë njëvjeçare ka qenë njerëzakonshme. Vendet e NATO-s kanë furnizuar Ukrainën me sisteme armësh dhe municionesh në sasi të mëdha. Aktualisht, disa vende të NATO-s po dërgojnë edhe tanket e mirë njohura Leopard, që do të jenë në mbështetje të ushtrisë dhe të rezistencës ukrainase për të vënuar apo për të penguar këtë ofensivë të dytë ruse. Sigurisht, në ballë të përpjekjeve të kësaj aleance qëndron SBA dhe Bashkimi Evropian, i cili përtej angazhimit të vet ushtarak dhe diplomatik, i ka ofruar Ukrainës dhe një mbështetje edhe për antarësimin e saj të ardhshëm, të pritshëm në Bashkimin Evropian, por kjo sigurisht do të jetë një procedurë e gjatë dhe do të kërkojë sakrifica nga ana administrative, nga pala ukrainase, e cila në këto momente nuk i ka kushtet për të plotësuar formular të gjatë dhe për të bërë screening. Ajo do jetë në një moment të dytë dhe kjo është vjet në perspektivë ndarësimi Ukrainës, pra duke e hequr nga orbita e ndikimit të Rusë që në këtë vend ka qenë jashtëzakonshëm në 70 vitet e kaluara, pra brenda Bashkimit Sovjetik, por edhe më përpara se 45-a. Ukraina do të thotë sot mbrojtje, rezistencë dhe liri për shumë kombe të Europës, të cilët kishin harruar çfarë është lufta, dhe shumë qeveri në Europë kanë përballuar me sukses edhe inflacionin që ka ardhur si pasojë e luftës, pra vjetra madhëra në shportet e tyre
kanë pasur një rritje deri në 30%, apo inflacioni në faturat e energjisë elektrike, se që dini ju që ka ndikim përmes rritjes së çmimit të gazit dhe premtimeve për kontratat të reja në kontinentet tjera. Po. Dhe në fakt, për të përmendur pak edhe asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara që miratoi kështu rezolutën për thirrje të Rusisë që të japin fund armisive në Ukrainë dhe për të tërhequr forcat e saj, ju e keni parë, nuk e di nëse e keni ndjekur votimin që është bërë nga shtetet, ku në fakt Kina ishte një ndër shtetet që abstenoi, duke sjellë dhe një plan me 12 pika për Ukrainën si një shtet në fakt që paraqitet si konstruktive, megjithëse mban marrëdhënie të ngushta me Rusinë. Si e shihni ju edhe ndikimin në shtetet e tjera? Po, dëgjoni, Kina ka një interes të drejtpërdrejtë për të studiuar luftën ruso-ukrainase, për shkak se ajo vëzhgon dhe aleanca ndërkombëtare në këtë luftë. Nëse ne do të shikojmë që Kina do të tentojë në vitet e ardhshme të aneksojë politikisht apo ushtarakisht Taiwanin, ajo do të përballet me një reagim ndërkombëtar, kryesisht nga forcat amerikane apo SBA, të cilat janë prezente ushtarakisht në pajisor. Dhe kjo reflektohet edhe në marrëdhëniet ndërkombëtare, të cilat zhvillohen në OKB, ku pesë antarët e përhershëm të Këshillit të Sigurimit të OKB-s mund të vënë veto për të penguar proceset apo rezolutat në OKB. Ju e dini që Shqipëria është në OKB pendmbajtëse, pra iniciatore e disa rezolutave, dhe ka qenë një nga flakadanët si tem të mbrojtjes së kauzës Ukrainës në OKB. Ka bërë disa rezoluta, ambasadori jonë atje Ferit Hoxha ka deklaruar her pasere si tem nga dëshmërinë, jo vetëm të Shqipërisë, por edhe të statusit që ai ka prej 2 vitesh, dhe jetë iniciatore e planeve për paqe, por të pakmën për një arpushim së shpejti apo brenda këtij viti. Kina këto ditë përmes Ministrisë së Jashtme ka bërë gati një plan prej 10 pikash për t'i ofruar Zelenskit dhe Putin, pra Moskës dhe Kievit, për një logjik siç e kanë Korea e Veriut dhe Korea e Jugut apo format të tjera të bashkëpunimit, pra duke ndalur konfliktin, pra duke ngrirë dhe të nisi një rrugë diplomatike, sepse lufta në Ukrainë ka ndikime edhe në tregun kinez, por sigurisht edhe në tregjet ku Kina ka aleat të shumtë në Azi, por edhe në Afrikë, të cilët në këto momente kanë pësuar një rritje të çmimit të dritrave dhe sigurisht Kina do që lufta të mos ndikojë në tregtinë e saj të jashtme. Dhe kur ndalemi pak tek aleatët, si e keni parë ju ndihmën e aleatëve? A mendoni se ndoshta duhet ishte bërë më shumë apo mund të bëjë më shumë? NATO në këtë luftë ka bërë, nëse flasim për NATO-n, ka bërë gjithçka që është e mundur në dorën e saj, pra duke ofruar armatime, inteligjencë, trajnime. Ju e dini që mira ushtarë Ukrainës trajnohen në Gjermani, në Itali, në Francë, në Belgjikë, në Poloni, ka ofruar së fundmi edhe sisteme kundërajrore si HIMARS apo sisteme anti-tank si janë Enduro, Javelin dhe disa forma të tjera të luftimit. Pra, NATO ka qenë shumë prezente, po nga në tjetër edhe Rusia ka pasur aleanca të fsheta, të themi, sepse ajo ka marrë një flotë ajrore të jashtëzakonshme dronësh nga Irani dhe raketa dhe municione përmes Koreas së Veriut nga Kina. Pra, të gjithë palet ndërluftuese kanë pasur furnizime, kanë pasur mbështetje për ta zgjatur këtë konflikt. Por kjo nuk mund të zgjatë si pafundësisht, sepse opinionet publike në vendet perëndimore kanë shfaqur tashmë edhe bezdinë e madhe që po krijohet në rritjen e çmimeve, apo në vende si Kina që për shkak të luftës në Ukrainë po futet edhe një luftë tregtare me SBA-n dhe me vendet të tjera, sepse
Shëba ka ndalur tani të eksportoj mikrochipet, pra gjysmë përqusit drejt tregjeve asiatike dhe posaçërisht Kinës, për t'i bërë dhe presion që të ndikoj në zbutjen e qëndrimeve të Moskës në planin ushtarak. Dhe ndërkohë, përshkallëzimi i tensioneve në fakt mes Rusisë dhe perëndimit që në tërheqjen e Rusisë dhe nga pakti bërthamor, një çështje fakt me rëndësi që ndoshta u pa edhe si një lloj përshkallëzimi i situatës. Rusia më herët ka thënë se nëse Kievi merr avion luftarak nga perëndimi, atëherë shtetet e NATO-s do të ishin palët përfshira direkt në konflikt. A mendoni se kjo luftë mund të përshkallëzohet dhe të dalë jashtë kontrollit? Dhe kur flasim për rrezik bërthamor, sa real është dhe sa mund tjetë? Nuk besoj se do ketë një përshkallëzim të atill që mund të çojë në përdorimin e armëve bërthamore taktike, pra jo në armë bërthamore ndërkontinentale balistike që mund të shfarosin një kontinent, por ata kanë propozuar, kanë hedhur në mediat e tyre shtetërore apo analist që mund të përdorin bomba atomike taktike për të rrafshuar qytete. Por kjo është, si them, është një skenar i fundit i cili nuk ka portu realizuar kur, sepse edhe brenda Siloviki, pra aparatit të pushtetit të Moskës, nuk ka një dakordsi për këto forma luftimi dhe sigurisht Putini nuk mund të ketë edhe mbështetjen e Ministrisë jashtme, Ministrisë brendshme, Ministrisë luftës. Pra, është një aparat i tërë i cili vepron edhe në autonomi, në raport me ushtrinë. Ju e dini që grupi Wagner, grupi mercenarëve që komandohet nga Prigozhin, ka një ndikim të jashtëzakonshëm në vendimarrjen e Moskës. Pra, janë disa figura kyçe në sistem të cilët nuk do ta lejojnë kur të shkojë deri në këtë fazë, sepse kjo të thoshte automatikisht edhe goditjen si reprezalje të qyteteve të Rusisë. Pra, është skenari i fundit, është Armageddon, i cili është bëhet, hidhet në opinionin publik si formë presioni. Pra, shihet një lloj presioni, le ta quajmë. Për të paralizuar perëndimin të ofrojë mbështetje ushtarake në forma të ndryshme. Deri tani qeveritë e Europës kanë furnizuar deri në tanke dhe sisteme kundërajrore. Pra, nuk është folur kur, vetë NATO, sekretari i përgjithshëm Stoltenberg, apo kryetarët të shteteve si Macron apo Scholz, kanë refuzuar idenë për t'i ofruar Ukrainës avionet e tyre Rafael, apo F-15, F-16, F-35, të cilet janë armë shumë të sofistikuara dhe i përdorin vetëm vetët e NATO-s, çka Ukraina aktualisht nuk është. Da jemi përballë ndoshta një Afganistani të dytë, duke analizuar këtë situatë, rreziqet apo përshkallëzim, mendoni se kjo luftë nuk do të zgjasë kaq shumë? Unë mendoj që do të zgjasë, pra do të shkojmë drejt një logjike të armpushimit, të konfliktit të ngrirë që mund të nxehet her pas here me shkëmbime zjarri. Dhe unë mendoj që ky konflikt nuk do të shikoj dritën e si theme zgjidhjes derisa në Moskë jetë një lider si Putin apo si të ngjashmit e tij Patrushev, Gerasimov apo të tjerë të cilët janë shumë luftë nxitës dhe agresiv në raport me fqinjet e tyre dhe kanë bërë të mundur që prej një viti apo prej 2014 kur ata bën operacionin e parë në Krime, të psojnë apo të sjellin në kombit rus dëme të jashtëzakonshme në njerëz, në armatime dhe në ekonomi, sepse këto vit do të ndjen edhe sanksionet që Perëndimi ka vënë ekonomisë ruse, pra ne shikojmë që drejt Istanbulit apo vendeve të tjera si Dubai dhe tjerë, ka një migrim të frikshëm të elitës ruse, të elitës së Sankt Petersburgut apo elitës së Moskës për të mos përballur me thirrjen për të veshur me rrobën ushtarake, sepse ata nuk duan të luftojnë. Dhe ka një opozitë të heshtur në Rusi, të cilën e shikon Putin si një luftë nxitës dhe luftë dashës
tipik të carve të dikushëm të Rusis. Dhe nga ana tjetër, Putin i ka përfshirë në kushtetut pra rajonet e pushtuara në Ukrainë. Tashmë rimarja e tyre nga vendi, a nuk kupton sulm ndaj Rusis? Dëgjoni, objektivi i parë politik i Putinit dhe i vetmi aktualisht është sigurimi i popullsisë siç e quajnë ai rushisht folse, pra zona e rajonit Donbasit, Krimea dhe është një vijë aty që lidhet nga Khersoni, pra nga jugu drejt Zaporizhia, është një lum që quhet Djepër, ku ka popullsi rusisht folse dhe ai thot që objektivi jonë është që t'ju sigurojmë këtyre banorve, këtyre qytetarëve rus, qetësinë dhe sigurinë për të jetuar aty. Por megjithatë, ky është objektivi, si them, më i kufizuar që ka ai, sepse para një viti, siç e thash, ai kishte objektiv të merrte të gjithë Ukrainën duke sulmuar qytetin me aviacion, me forca speciale, me autokolona të blinduara, por rezultoi që gjatë një viti përmes luftës dhe strategjisë së Ukrainës, pra të strategjisë gryrëse, ta zmrapsi forcat ruse duke shkaktuar rreth 200.000 deri në 300.000 humbje jete, për të mos folur për të plagosur apo për dëme të tjera ushtarake apo ekonomike. Dhe sa i përket Shqipërisë, si e shihni kontributin e shtetit ton dhe të shqiptarve? Sigurisht ne kemi dy interesa në këtë luftë. E para është interesi i një diaspore që kemi në Ukrainë, pra në rajonin e Odesas. Kemi rreth 5.000 qytetarë ukrainës me origjinë shqiptare. Dhe ka qenë në interesin ton që ne t'i ofronim ndihmë atyre në planin humanitar spari, por në kuadrë të NATO-s, Shqipëria e ka pasur detyrim t'i ofrojë ndihmë edhe ushtarake Ukrainës, sigurisht me armë të lehta, pra flasim për Kalashnikov, për Mortaja dhe forma të tjera të mbështetjes diplomatike të Shqipërisë në OKB. Sigurisht reprezalia apo kundërpërgjigja ruse ndaj Shqipërisë ka qenë dhe si që mund të dini dhe ju që ne jemi shpallur vend armik nga qeveria e Moskës, pra nga Putin, përmes një deklarate zyrtare, dhe Shqipëria është bërë objektiv i agjenturës kundër zbulimit të Rusë, apo të zbulimit të Rusë përmes vërgimit dhe përgatitjes të akteve destabilizuese në vendin tonë. Të tre rusët që janë kapur në Shqipëri gjatë shumjohet fundit, si që mund të paramendoni ju, kishin dronë që filmonin hidrocentrale, ishin objekte ushtarake, objekte të rëndësisë së veçantë, të cilët mund të ishin potencialisht të rizikuara nëse Putini do të vendoste apo dikush tjetër në Moskë për të bërë reprezalje, jo vetëm në territorin tonë, por edhe në vende tjera. Ndikimi i Rusisë në rajon që kalon përmes Beogradit është jashtëzakonshëm, sepse ju e shikoni ndikimin e Rusë në Beograd dhe në Republikën Serbska në Bosnjë, ku her pas herë ka trazira, ka tensione, ushtria serbe her pas herë kalon në gatishmëri dhe alarmon ushtrinë e NATO-s prezente në Kosovë. Qartë. Qartë, zoti Lida, unë ju falenderoj që ishit drejt për së drejti në Ora News në këtë bisedë së bashku. Falenderoj ju.